nga sot nis faza e dytë e regjistrimit të nxënësve për klasat e para dhe të dieta, regjistrim që do të bëhet vetëm online përmes portalit Elbenia, ndërkohë që afati që kanë prindrit në dispozicion është 10 ditë. Pra nga sot deri më 25 gusht, lidhemi me kolegun Arment Pire për të na dhënë të gjitha detajet dhe mënyrën se si do të funksionojë gjithë ky proces. Është faza e dytë. Çfarë do të thotë faza e dytë, Arment, dhe si do të funksionojë regjistrimi për nxënësit e klasave të para, ata që e nisin rrugën e tyre drejt dijes dhe më pas për nxënësit e klasave të dieta, pra gjimnazi. Duke qenë se pati një problematik sa i përket funksionimit të portalit Elbenia nga aty ku kryen regjistrimet për klasat e para dhe klasat e dhjeta, Ministria e Arsimit spostoi kështu për një datë të dytë që është data pikërisht data 15 gusht për rinisjen e le të themi regjistrimeve për klasat e para dhe dhjeta. Më herët ishte planifikuar data 12 deri në 17 korrik si afat për kryerjen e regjistrimeve, por në këtë fash kohore patëm probleme sa i përket sistemit Elbenia, i cili u sulmua nga hakerat dhe disa prej shkollave nuk arritën që të merrnin shërbimin sa i përket regjistrimit të nxënësve. Në këtë pikë vetë prindrit, sidomos ata të klasave të para, kanë qenë disi të shqetësuar sa i përket afateve kohore se kur mund të regjistroheshin fëmijët e tyre, por me rikthimin e sistemit Elbenia dhe si thua me një afat kohor më të zgjatur, pra me afro 10 ditë, do tjetë besojmë e ledhe dhe thjesht për prindrit cilët do të aplikojnë për të regjistruar fëmijët e tyre në klasat e para apo edhe në ata në të dhjeta. Regjistrimi do tjetë si gjithmonë në përmjet sistemit i online aty ku gjenerojnë gjitha dhënat e gjdo nxënësi dhe më pasë me një letemi aplikim të thjesht bëhet automatikisht regjistrimi dhe më pasë gjitha të basa i kalon në shkollave përkatëse cilat janë duke punuar edhe gjatë këtyre ditve. Kujtojmë që shkollat profesionale, si që janë ato të turizmit, të ndërtimit, të elektronikës, mekanikës e tjerë, kanë funksionuar në një mënyrë tjetër duke pranuar edhe regjistrimet si thuash pranë shkollave tyre për të mos pasur vonesa apo për mos pasur le të themi një ngarkesë tek nxënësit, pasi kujtojmë se në këtë shkolla vinë edhe nxënës nga rrethet dhe ata duhet të akomodohen për konviktet që shkollat ofrojnë dhe u duhet më tepër kohë që të ambientohen me kryeqytetin. Por që deri tani duket se situata është e qetë, do të kemi edhe do të shohim në vimësi se do të ketë apo jo problematika të ndryshme, por nga sot lajmi i mirë është se hapen aplikimet për klasat e para dhe klasat e dhjeta. Ndërkohë prindrit, të cilët kanë 10 ditë në dispozicion Arment për të bërë regjistrimin, konfirmimin e marrin më njëherë në momentin që bëjnë aplikimin pra për të regjistruar fëmijën. Është i me njëhershëm për shkak se fëmijët janë orientuar si pas lagjes ku banojnë në kryeqytet, por dhe jo vetëm dhe në të gjithë Shqipërinë, në bazë lagjes ku banon çdo familje, ka të përsaktuar aplikimin se cilën shkollë do të ndjekë fëmija. Nëse prindrit do të duan që fëmija të ndjekë një shkollë tjetër, atëherë duhet presin disa ditë pasi të bëjnë aplikimet e të gjitha shkollave dhe më pas shohin nëse ka le të themi kuotat lira për sa i përket të nxënësve. Por megjithatë, duket se kanë qenë të pranueshme të gjitha aplikimet dhe të thjeshta pasi janë klasat e para të cilat prindrit gjithmonë duhet të kenë fëmijët afër me banesën e tyre për shkak punës, por dhe për shkak të moshës së tyre, ndërkohë që disi më e ashpër bëhet lufta tek klasat e dhjeta, të cilët nxënësit e cilët kanë mbaruar arsimin 9 vjeçar priren të zgjedhin gjimnazet më të mira, gjimnazet të cilat kanë një cilësi më të lartë sa i përket mësimdhënies dhe që shpresojnë të kenë rezultate të mira për të ndjekur më pas edhe rrugën tjetër të vështirë siç është universiteti. Dakord, nga sot nis kjo faza e dytë e regjistrimit në shkolla. Arment Pire sigurisht do ta ndiej këtë proces dhe do ta raportoj edhe më tej gjatë ditës, sikurse do ta sjell edhe të gjitha informacionet se si ka nisur ky proces e çfarë do të ndodhë përgjatë këtyre 10 ditëve. Faleminderit.